Po, po, Edvin Rama vendon si membrashtu për grupit. U vendim që u votua nga grupi parlamentar? Nuk prita votimin, po dihet se kur vendos kryetari, ato tjerë s'kan fajse. Po, ja bën atë qartë se kush është mas ti, dhe për qa ja bën ai këtë punë. Edvin Rama sot ka një tutor që quhet Ilir Meta, i cili ka pagu lek dhe ka urdhnu me për me vramu dhe më hidhë fufin. Ka 5 muj që unë ja kam bëhat qartë edhe veti Lirit, edhe Edi Rams, edhe kryeprokurorit përgjithshëm, edhe kryeprokurorit krimeve të rënda. Unë kam informu Senatin Amerikan për këtë punë. Ja bëna qartë gjitha Edi Rams, edhe për 20 janarin e për gjitha gjanat, por gjatë ditën në vazhdim do të keni dhe ju informacion. Çfarë prova është keni, zoti Dorshi, për këtë? Çfarë prova është keni? Prova është se personi që ka marrë përsipër për me kry këtë akt, është taku dhe ministrin Tahiri. Dispononi ndonjë video për këtë, zoti Dorshi? Pa tjetër, gjitha i disponoj. Ja bëna qartë edhe Edi Rams, nuk shkoj të asnjë parti tjetër, po ke nevoja, jam në gjenje sa me kryu dhe parti 3. Dhe do t'i dalë me 6 kandidatë.